Kryetari i grupit çdo temë e diskuton në grupin parlamentar. Dhe aty gjithë secili është i lirë të thotë mendimin e tij e të votojë sipas mendimit të tij. Ndërsa në këtë rast unë do thosha që nuk besoj që është një çështje si do t'i japim shumë kohë për diskutim, patjetër që grupi parlamentar do të mblidhet. Jo, sepse ka disa media që thonë Spiro Pali po përçahet grupi etj. Në këtë sens. Shiko, ne nuk kemi pasur asnjë shqetësim tillë sepse siç e thatë edhe ju kemi pasur 2 mbledhje grupi parlamentar ndërkohë dhe nuk mbaj mend asnjë çështje të ngritur as nga zona Spiro Pali as nga ndonjë koleg tjetër i imi. Gjithsesi ne do të kemi mbledhje grupi shumë shpejt edhe patjetër që nëse dikush ka diçka mund ta shprehë në mbledhje grupi. Shka që është kjo, s'pe bën zotëria tash, thonë se ai Taulanti tha ne do ulemi, do diskutojmë, edhe ai bëri diçka që krejt normale, që quhet disiplina në partisë. Domethënë ajo është kryetari i grupit parlamentar, është ekuivalenti i asaj që në Amerikë quhet whip. Domethënë është kamxhiku që kujdeset që deputetët të sillen, domethënë ata janë të lirë të dalin kundër, po duhet deklarohen që janë kundër, bëjnë fraksion, dalin për partisë, po përderisa që këtu jemi në partije, ka një disiplinë edhe Taulanti ka plotësisht drejt që do të mbledhet, do të diskutojmë këtë punën e disiplinës. Po ashtu dhe zoja Spiro Pali ka të drejtë që e sfidon, por në momentin kur ajo ka dalë për rreshtit, ajo dalja, unë e respektoj si vendim, e kam thonë publikisht, e respektoj si vendim, ajo e ka qua të gjën e vetë dhe në fund, konfliktin që flitet që e ka me Belinda Ballukun, por në momentin ti kur del për rreshtit, ajo ka pasoja. Tash nuk mund të thush, unë kam dalë kundër partisë, tash jam partit, tash diskutohet ku je, ku s'je, dhe kjo është një debat, është debat legjitim, Elisa e sfidoj. Duke si ftesë prapë si sfida. E sfidoj ajo, e sfidoj, edhe tash po ajo duhet unë Elisën e një mirë, kam pasë edhe rastin të punoj edhe me të, por duhet tash ti mendoj hapat dhe në fund, si kur i futësh shejvalle nuk mund të rriqesh në mes. Praktika e ka... Ajo, spaku sa unë po lexoj, është që nëse ajo do në mi shku dhe në fund, edhe pala tjetër është interesuar me shku dhe në fund, pi ramës e të poshtë. Prandaj pyeta dhe Eroni, Unë e shpreha qartë, praktika e grupit tonë parlamentar është kjo që ne në çdo mbledhje grupi, sigurisht që çdo tematik që kemi e diskutojmë. Dhe aty merren vendime dhe aty thuhet nëse dikush ka diçka që mendon ndryshe apo ndryshe nga grupi apo ka një mendim të caktuar. Dhe nuk mbaj mend që asnjë nga kolegët tonë këtë mbajtur një qëndrim ndryshe gjatë mbledhjeve që ne kemi bërë. Po, ama o mbaj qëndrim ndryshe në seancë? Kjo është diskutuar dhe patjetër që e thash, kryetari i grupit asnjëherë nuk shpall vendime pa i diskutuar me grupin parlamentar. Ajo çka Elisa e tha, se deri sot ka mundur mu spekulu që ditën kur është marrë seanca, Elisa ka pas diare, ka pas grip, ka dhimbje koka, ka pas i problem, s'ka qenë humor të mirë, gjëra njerëzore. Por me reagimin sot, ajo tregoi që asnjëna prej atyre nuk ka vlerë. Domthonë, mos pjesëmarrja ka qenë e qëllimt, e menduar, edhe ajo ka qenë një farë lloj deklarate politike. Kështu që ajo e dëshmoi që ka dalë për rreshtit edhe e mori përgjegjësinë për dalë për rreshtit. Tash pyetja është a do të shkojë në fund. Vetëm un kam vetëm një pyetje. Domethënë në atë seancë munguan 3 vota. Po ata të tjerë thanë që kanë pas arsye, udhëtime jashtë vendit të tjera, domethënë tash, nëse zotërit i rrinë mbrapa rrëfimit që kanë pas arsye, vlen kjo që thot zotëria, por sot Elisa me deklaratën e vet i rrëzoi thoni ju gjithë tezat e tjera, gjithë justifikimet e tjera. Ajo tha, ulemi të flasim. Shpalli sfidën, pra shpalli odhi dorashkën. Meçe? Debati më i madh që është bërë deri tani në politik, në marrëdhënie me votimin e grupit është Elisa, sepse edhe mediat pak a shumë dy tjerët i kanë justifikuar. Te Elisa ka mbet diçka. Qytetin e pare pash se një kapriqo. Dhe edhe kjo tendencë për ta thjeshtuar kaq problemin e saj në kuptimin e mbledhjes së grupit për diskutuar një kapriqo, nuk mbledhet grupi. Po, se pyetja është bërë zotit Balla me idenë që a do merrni mas. Po. Kam përshtypjen. Pra pyetja nga gazetarja është bërë a do merrni mas. Disiplinore. Pra nuk i qëndroi tani Ballës, po i them parimit, gjithmonë parimit. Unë kam qenë grup parlamentar, por të arish diskutosh grup parlamentar, ka priqë në një deputeti i cili nuk përbën një filozofi, nuk përbën një rrymë politike, nuk përbën një ide, se mund diskutojnë grup parlamentar ide. Pas kryetare kuvendit. Po, ide diskutojnë, le të ketë qenë kryetare kuvendit, le të ketë qenë kuvendit. Në fundit është e barabartë me gjithë tjerët. Për meritat që kishte, zotënia tashmë është nën kryetar, nesër dej, nuk e justifikon vëndin nën kryetarit dhe është normale,
kryetar kanë qenë shumë të tjerë përpara, nuk kanë justifikuar, tashmë jemi me Taulantin. Pra cili vazhdon, ai që ka merita që në merr një pozicion, por kjo nuk do të thotë që është i privilegjuar. Nuk do të thotë që në atë grup është ai i cili duhet të përkëdhelet më tepër meqense ishte ato pozicione. Jo, pse ja ka treguar që i lëviz elitat e veta dhe i shpije nga një pozicion në një pozicion tjetër duke mos prodhuar as edhe një herë dikë i cili është më i privilegjuar nga gjithë tjerët. E ka pse ja këtë gjë. Por Elisa duhet mbaj përgjegjësi vetë për kapriçën e saj. Pra them për kapriçën e saj. Nëse ai ka probleme drejt për drejt me Ballukun, është problemi i saj me Ballukun, por jo i grupit parlamentar. Kur grupi parlamentar e implikon çështjen në të gjithë grupin parlamentar, ka diçka që pastaj grupi di më tepër se ç'dim ne. Por unë nuk mendoj që është një gjë e tillë. Jo, zotëri, është shumë e thjeshtë sepse kryetari i partisë ka marrë qendrim dhe ka marrë një qendrim radikal, tha nuk e pranojmë kërkesën për heqje të imunitetit, ai e vendosi komplet karrierën e tij politike në sfidë, e kalkuloi që mundet me hi në konflikt me gjermanë, me britanik, me BE, me të gjitha, majti qendrim. Që nën kupton tash ju deputetë e mi, o jeni me mu, ose jeni me mu. 3 dolën nuk ishin pranishëm, atë diarea, gripa, çka. Elisa sot tha, jo, unë e kam pas qëllimshme. Domthonë, këtu është mohabeti. Ajo ka dalë edhe kundër kryetarit të partisë, nuk ka dalë kundër vendimit. Që ka dalë kundër edhe le të ketë dalë kundër kryetarit të partisë. Ka dalë kundër kryetarit të partisë. Do të mbajt përgjegjësi. Do vim në, po jo mos ka pse të mbaj përgjegjësi. Jo, përgjegjësi politike, normale. Një grup demokrat përgjegjësinë do ta mbaj në postin që do mbaj, mos u bëj merak. Edhe përgjegjësinë e ka mbajtur sepse ti jesh nga i pozicion ku ishte. Në fund fare të përfundoj si deputet me zakonshme, nuk është rastishme edhe si Elizës tani, po dhe rënje e saj në politik. Do të thonë që ajo ka rënë tani në politik. Dhe është produkt... Jo, me këtë sjellje nuk ka rënë. Jo. Me këtë sjellje kjo sjellje është reagimi i fundit. Është reagimi i fundit, fundori sa ja. Por unë ku po them? Në qoftë se grupi parlamentar do të merret me një çështje të tillë, unë besoj seriozisht grupi parlamentar. Nuk ka punë grupi parlamentar. Demokracia është, edhe mund mos vi. Ka refuzuar vendimin e grupit, por nuk ka sankcione grupi. Taulant Balla i është përgjigj pyetjes së një gazetare. Pra nuk ka qenë nuk është prononcim. Edhe Taulanti i mendon gjërat mirë para se më fol. Okej, dakord, po do të thënë nuk ka pasur. Taulanti do futet në debat të merre me Taulanti del për çështje që janë serioze, që janë për mua serioze, që është çështja e referendumit, që është çështja e 101 deputetëve, që është çështja e kushtetutës, del një pyetje dhe çdo bëni me Spiropalin. Si t'ia përgjigjej edhe ky? Me politesë, sot të ta diskutojmë grup. Po ti sikur që më tepër kanë ashkaluar për të mos e bërë objekt të bësh konferencë shtypi Spiropalin, po jo më burr. Mendoj që nuk e ka pasur atë qëllim, por përgjigjja e Elisës Spiropalit e ka ngritur në nivel tjetër. E ka çuar në nivel tjetër. Po të tërheq Spiropali gjithë grupin parlamentar, gjithë PS-n, pastaj duhet jenë kujdesshëm këta se drejt ajmo. Unë po flas. Ti se mendimi im ky. Do e shoh nga ana e komunikimit që ne këtu kush më shumë e kush më pak e njohim. Elisa mezi e ka pritur këtë reagim për të vazhduar që çështja e saj të mbetet në agjendën e diskutimit publik. Sepse cila është çështja e saj? Pra, çështja e saj është një lloj. Tu pastaj duhet të flasim cila është çështja. Ja ta them qartë, hatërmbetja e saj për shkarkimin nga ministri nga ana e Ramës për 5-6 muaj që ajo ishte ministër. Pra, po ta vësh re, pas momenti që Rama e ka shkarkuar, pa ardhur te Balluku, larg sa ardhur te Balluku, Spiropali ka bërë një reagim të gjatë, që fliste për dinjitetin, që fliste për rrjeshtin, që fliste për lojalitetin. E kështu me radhë. Po, ishte reagim i ndërtuar me shumë kujdes, kishte brenda dhe filozofi politike, pra nuk ishte një gjë, po e menduar që jepte mesazh. Dhe nga ajo Spiropali e ka vazhduar duke dhënë mesazhe indirekte me aktin që nuk shkoi të votonte një vendim që mori Rama, siç e tha Albatrosi, dhe me këtë të sotmen që Dakor, po si thonë anglezët, where do we go from here? Po pra. Pra, okay, e nise ku shkojmë? Tani unë them që zonja Spiropali, dakor. Po zonja Spiropali sot për herë të parë ka kapur një lloj narrative dhe një lloj momentumi
politik që ajo po e shfrytëzon për kapitalin e saj. Në finale ajo po e shes si faktorizim Sokol. Pra